Sot erdha me gëzim, me shojnë të kish, mbas pothuajse 30 vjetësh. Herën e parë që kam qenë këtu, ka qenë para 3 dekadave. Dhe është një kish e bukur, është zbukuruar dhe u përgëzoj të gjithëve. Sot në festën e madhe të Shënkollit, është një moment reflektimi. Sepse pse ndalemi ne? Historia e kishës tregon që në çdo festë madhe dhe në çdo ditë mblidheshin të gjithë për të nderuar një shenjtor. Dhe kështu ka filluar dhe kalendari kishtar. E sot ne nderojmë Shën Nikollën, kryepeshkopin e Mirës së Liqisë. Arsyeja që të kulti i këtij është përhapur kudo është e shumë fisht. Shën Nikolla nuk ka shkruar asnjë libër. As nuk ishte oratori i madh si Shën Jan Gojarti, as asket i famshëm si Shën Antoni i Madh. E megjithatë, ky ishte një nga shenjtorët më të dashur në historinë e kishës. Përse? Sepse ai e donte shumë Krishtin. Dhe u modelua duke pasur vazhdimisht përpara tij jetën e Krishtit. Dhe duke bërë këtë gjë, filloi të bëhej i ngjashëm me Krishtin. Ne si njerëz jemi krijuar sipas ikonës Perëndis, kështu thot Shkrimi i Shenjtë. Por u krijuam edhe sipas ngjashmërisë së Perëndis, që do thot ikona e Perëndis ndodhet në çdo njeri. Ngjashmëria është një mundësi që na jepet ne. E na jepet kjo mundësi nëse ne do fillojmë të jetojmë sipas mësimeve që vijnë nga mësimi i Zotit, nga mësimet e Ungjillit. Shën Nikolla lindi në një qytet Patara në jug të Azis vogël, kur sot është Turqia, dhe prindërit e tij ishin të pasur. Ky qytet i vogël ju përkushtua jetës kishtare, rrinte në kish, lexonte çfarë do lloj libri dhe kishte një dashuri shumë të madhe për Krishtin, qytet i vogël. Dhe në një moshë shumë të re, xhaxhai i tij që ishte peshkopi i Patarës me emrin Po Nikolla, e dorëzoi si prift. E si prift ai shkëlqeu atje, duke predikuar, duke mësuar, duke ndihmuar të varfrit e gjithë tjerëve. Dhe nga dashuria e madhe që kishte për Zotin, vendosi të bënte një pelegrinazh në tokën e shenjtë dhe shkoi në Jerusalem. Kur shkoi atje, derat e kishës ishin mbyllur. Mrekullia e parë e madhe që ndodhi ishte kjo gjë. Sa u afrua shenjti atje, dyert u hapën vetë dhe u fut dhe adhuroi Zotin në altarin e kishës. Dhe i frymëzuar nga vendi ku kishte jetuar Krishti, vendosi që qëndronte atje në një manastir e të bëjë një murg eremit. Po Zoti u shfaq dhe i tha që jo, thot, nuk do rrish këtu, thot, po ktheu në vendin tënd. Edhe ai u kthye. Dhe atje shkoi përsëri në një manastir. Po Zoti kishte një plan tjetër për të dhe i tha përsëri që nuk do japësh fruta në këtë vresht. Shko, thot, pranë popullit dhe atje do japësh fruta shumë të mëdha në vreshtin tim. Dhe Peshkopi i Mirës së Liqisë ndroi jetë, kryepeshkop ishte titulli i asaj kohe, dhe ishin mbledhur të gjithë për të zgjedhur se kush do ishte kryepeshkopi i ri. Gjithë peshkopët e zonës ishin bashkë e po mendonin që të kishin një shenjë nga Zoti për të zgjedhur kryepeshkopin e ri. Dhe një nga peshkopët më të vjetër, e një peshkop shumë i shenjtë, Zoti u shfaq dhe i tha që i pari që do vi nesër në kish, që do ketë dhe emrin Nikolla, ai do jetë kryepeshkopi. Dhe po prisnin këta që herët të mëngjes, dhe i pari që erdhi ishte prifti Nikolla. Kur e pana shumë të ri, nuk menduan se do ishte ky. Kur e pyetën dhe i thanë që kush je, i thatë jam një prift, thot, me emrin Nikolla dhe jam shërbëtori yt. Atëherë e kuptoi që ky ishte ai që Perëndia kishte dërguar dhe e bën kryepeshkop të Mirës së Liqisë. Jeta e tij baritore ishte e jashtëzakonshme. Ndihmonte të varfrit, ndihmonte njerëzit që ishin të përbuzur, njerëzit që ishin akuzuar në mënyrë të padrejtë, dhe mrekullitë e tij janë të pafundme. Disa nga mrekullitë më të mëdha janë këto, që tregojnë edhe se kush ishte realisht Shën Nikolla. Një njeri që kishte pasur një lloj pasurie, po kishte rënë nga pasuria, kishte humbur dyqanin, gjithçka tjetër, kishte 3 vajza. Dhe nga që s'kishte para për të bërë pajën, sepse në atë kohë kur martoheshin duhet të jepte një pajë shumë të madhe, ky mendoi në mendjen e tij që të shiste dhe nderin e vajzave që të grumbulloten ca para për t'i martuar.
Dhe Shën Nikola e mori vesh të gjë. Një traditë thotë që ju shfaq nga Perëndia. Dhe shkoi, mori disa monedha të arta, i futi në çorape të gjatë dhe i hodhi natën fshehurazi nga dritarja e tij. Dhe me këtë ai bëri pajën për vajzën e madhe. Pastaj shkoi përsëri i hodhi po të njëjtën gjë, një sasi të madhe ari në një çorape të gjatë. Dhe herën e tretë ai po priste për të parë se kush ishte ky. Dhe kur hodhi çorapen me monedha, ai doli jashtë dhe i tha, kush je ti që më ke bërë kaq të mira? Dhe i njohu që ishte kryepeshkopi i mirës. Çfarë duhet bëj, unë thot, për të falendëruar? E shenjti i madh ju përgjigj, tërheshtësh, e mos i tregosh askujt që më pe mua që të dhash këtë gjë. Njëherë tjetër, dikush ishte akuzuar me të padrejtë dhe ishte dënuar me vdekje. E në kohën kur gati xhelati po pritej që të priste kokën, Shën Nikola afrua dhe i mbajti dorën, duke thënë që ky është i pafajshëm. E nga autoriteti i madh i tij, të gjithë u tërhoqën. Shpëtoi dhe 3 zyrtarë të lartë romak, të cilët ishin akuzuar për tradhti dhe Konstantini i Madh i kishte dënuar me vdekje. Ju shfaq në ëndër perandorit dhe i tha ato të 3 janë të pafajshëm, por nga zelia i kanë shpifur tek ti. Dhe mrekullitë e tjera ishin pafund. Shpëtoi njerëz që ishin duke u mbytur. Shpëtoi jo vetëm gjatë kohës që ishte në jetë në këtë botë, por edhe kur i kishte shkuar në qiell, mrekullitë e tij janë të pafundme. Nuk mbarojnë librat për të shkruar për këtë gjë. Prandaj dhe fama e tij u përhap në gjithë botën. Dhe ka kisha të shënkollit kudo. Në shumë vende nuk ka fshat mos ketë një kishë kushtuar këtij shenjti të madh, sepse dashuria e madhe që kishte për Perëndin e kishte bërë atë si prania e Perëndis në tokë, sepse Zoti me anë të shenjtorëve pikërisht përhap dashurinë dhe dhëmshurinë e tij. Mrekullitë kaq të mëdha që janë bërë gjatë këtyre 1700 vjetëve e kanë bërë këtë një nga shenjtorët më të nderuar. Dhe ajo që e përkufizon më mirë këtë shenjtor të madh është pikërisht ajo që këndojmë në tropari për të. Dhe themi që është kanuni i besimit, dhe thotë rregulli i besimit. Shën Nikola ishte njëri shumë i butë. Dhe thotë dhe aty ikona e butësisë. I butë nuk do thotë i dobët, sepse shpeshherë njerëzit, sidomos në qytetimin e sotëm, mendojnë që kur njëri është i butë, është gati si pa vlerë. I butë do thotë kesh një zemër të dhëmshur. Krishti vetë thotë, ejani tek unë, sepse po janë mi butë dhe i unjët në zemrën time, që do thotë vetë Zoti erdhi si i butë edhe si i përunjur. Po i butë nuk do të thotë që ti jesh i dobët. I butë do të thotë që ta duash çdo njeri, e të kesh dashuri të madhe për Perëndin. Por për të mbrojtur besimin, Nikola ishte shumë i fortë. Madje në sinodin e parë ekumenik, ndoshta ju të gjithë e keni dëgjuar atë histori kur Ariosi nuk pushonte dhe nuk lente njëri pa folur, duke përhapur herezinë e tij dhe argumentet e tij, Shën Nikola e goditi me pëllam. Po kanonet e kishës thonin nëse i klerik godet dikë tjetër, duhet zhvishet si klerik. E etrit e kishës me keqardhje, kur e pan këtë gjë, sepse respektonin shumë, i hoqën omoforin dhe ungjillin, që ishin 2 simbolet e të qenit peshkop. Por natën u shfaq Krishti së bashku me tërshenjtën Mari dhe i dhan omoforin edhe ungjillin. E këtë vizion e panë dhe disa nga etrit e tjerë. E kur panë këtë gjë që Zoti e restauroi, edhe menduan kush jemi ne, thot, dikë që thot e restauron Zoti, ta dënojmë ne, dhe ja kthyen përsëri omoforin edhe ungjillin. E tregoj këtë përkërisht për të thënë këtë gjë, që peshkopi Nikola dinte dhe të qortonte, ashtu siç thotë Shën Jan Gojarti. Nëse dikush duhet bëhet peshkop, duhet ditë 2 gjëra. Po mos të di këto dyja, mos të bëhet. Duhet ditë të qortoj, që do thotë kurajan. Sepse shumë herë njerëzit nuk qortojnë, jo se i duan ata të tjerët, po thonë ç'më duhet mua, pse të merrem unë me këtë gjë. Zoti thotë unë atë që dua e qortoj, sepse qortimi nuk është dënim, qortimi është një mjekim. Nëse një prind shikon fëmijën e tij që po ecën në rrugë jo të mirë, a nuk do e qortojë atë? Sepse e do, jo se nuk e do. Dhe Nikola shpeshherë qortonte ata njerëz që ishin gabim, sepse i donte, por siç thotë dhe tropari, ishte edhe ikona e butësisë. Ky virtut sot është më nevojshëm se kur, sepse njerëzit janë e gërsuar, janë të ashpër me njëri tjetrit,
mënyra si përgjigjen, mënyra se si sillen. Butësia karakterizon një krishter të vërtet, një njeri që do Perëndin me gjithë zemër, padyshim që është një njeri i butë, nuk është një njeri i egër, edhe i ashpër me të tjerët. Dhe kjo është një virtut i jashtëzakonshëm që Nikola e kishte në gradën më të lartë. Dhe tropari na thot në disa gjëra tjera përsëri. Shkëlqeve thot me të vërtetën e punëve të tua. Gjë që do thot që nëse ne nuk do kemi vepra dhe punë të mira, nuk mund të shkëlqejmë dot. Edhe nëse bëhet një pseudo shkëlqim nga jashtë, ai nuk mban, për si puna varakut, që sot e lyen dhe nesër bien. Nëse do të kemi shkëlqimin e vërtetë të arit, duhet të kthehemi ne me dritën. Ai u bë dritë për njerëzit me anë të punëve të tij, sepse njerëzit pan u ngjillin në praktik. Shumë njerëz sot mendojnë që çfarë thohet në ngjill nuk është e lehtë për të jetuar. Shenjtorët pikërisht na tregojnë këtë gjë, që është plotësisht e mundshme që ne të jetojmë sipas ungjillit, nëse do e duam Zotin me gjithë shpirtin ton, e do mbrojmë besimin ton, padyshim që ne do fillojmë të ndriçohemi, sepse çdo njeri që i afrohet Zotit merr nga drita e tij. Keni parë hënën ju që sa më shumë të jetë afër diellit, aq më shumë ndriçon, dhe çdo njeri që i afrohet Zotit fillon dhe ndriçon, fillon dhe ndryshohet, dhe ndriçon jo vetëm veten e tij, po ndriçon dhe njerëzit që janë rrotull. Dhe tropari vazhdon duke na thënë që me anë të përnjështësisë fitove të lartë. Çfarë do thotë kjo gjë? Njeri i përunjur sot shikohet me përbuzje ose shikohet pa vlerë. Zoti erdhi si i përunjur, dhe përgjegjësia është një detyri shumë e madhe. Dhe shkrimi i shenjtë thotë ne që Zoti i lartëson të përunjurit, po i rri kundra mendjeve krenare. Njerëzit sot janë krenar. Qartimin më të vogël ti bësh, do të kundërvehen. Sot njerëzit janë egoistë dhe krenar, dhe prandaj dhe nuk e kanë këtë butësi, e nuk e kanë përulësinë. Ti jesh i përulur, do thotë jesh shumë i ditur, e ta njohësh veten. Shenjtorët e kishin këtë gjë, dhe e kuptonin që s'mund bënin asgjë pa Zotin. E kuptonin shumë mirë fjalët që thot Krishti në Ungjillin e Shën Johanit, pa mua nuk bëni dot asgjë. Dhe e dinin këtë gjë, dhe prandaj ishin të përulur dhe e donin aq shumë Perëndin. Dhe tropari vazhdon duke thënë me të varfërat fitove të pasurat. Sepse ai ndau gjithë pasurinë mbasi i ndrruan jetë prindrit, e ndau tek të varfrit. Duke ndarë tek njerëzit nevojë, ti nuk e mbet, e shumë fishon. Kur thot Zoti grumbulloni para në bankat qiellore, këtë kuptim ka. Çdo vepër e mirë që bëjmë ne, çdo njeri që ndihmojmë, çdo para që japim atyre që kanë nevojë për atë gjë, nuk e humbasim, po do shumë fishohet në bankat qiellore. Dhe ju përmend shpeshherë njerëzve këtë gjë. Shikoni se çfarë bëjnë njerëzit për pensionin. Paguajnë tërë jetën, sa 40 vjet, dhe dikush e gëzon, dikush ndoshta ndron jetë më para nuk e gëzon, por paguhen vazhdimisht, sepse thotë ta kem diçka. Çfarë bëjmë ne për pensionin e përjetshëm? Sepse një ditë, sado gjatë rrën njerëzit, do largohemi nga kjo botë. Dhe e rëndësishme do jetë çfarë do thotë Zoti për ne. Dhe çfarë thesari kemi ngrumbulluar ne në qiell. Thesari në qiell është pikërisht ky thesari i madh që grumbullonte Shën Nikola, duke ndihmuar të varfrit, duke ngushëlluar dëshpëruarit, duke qortuar dhe njerëzit me mendje krenare. E ky ishte një thesar i madh që do jetë për jetë, si thot Zoti. Grumbulloni thesarin në qiell, ku as hajduti nuk i vjedh, as krimbi nuk i ha, as ndryshku nuk i prish, sepse këtu dhe ti kesh shfrika se mund të vjedhin, mund të prishen, ndërsa thesari në qiell do jetë për gjithmonë. Prandaj në këtë jetë që jetojmë, aq vite sa na ka dhënë Perëndia, le të mundohemi të bëhemi të pasur tek Perëndia e të grumbullojmë thesarin në qiell. Kur lexojmë jetët e shenjtorëve, nuk mjafton vetëm thjesht t'i admirojmë. Shenjtorët nuk duan admirim. Shenjtorët duan që ne t'i imitojmë atë, e t'i kemi si model në jetën tonë. Prandaj shenjtorët mëdhej si Shën Nikola kanë qenë një bekim i madh për gjithë njerëzimin. Ka qenë i dashur nga të gjithë. Edhe njerëz që ndoshta nuk ishin krishterë kanë një nderim jashtëzakonisht të madh për këtë shenjtor të madh, sepse shenjtorët bëjnë mrekulli të gjithë njerëzit, kushdo qofshin ata, nëse njerëzit do afrohen me besim e me zemër të pastër. Duke pasur parasysh këto modele, le të përpiqemi të afrohemi akoma më shumë tek Perëndia. E duke afruar tek Perëndia, Perëndia do afrohet tek ne, do na ndriçojë ne, do ndriçojë jetën tonë, e nëpërmjet nesh
ka mundësi që ndriçojmë dhe njerëzit që janë rrotullnesh. Amin. Amin.